Action. A jena live? Jemi live? Bukur shumë. Mirë se vjen. Mirë që gjeta. Te me ftyrë. Aty ku njerëz pa ftyrë nuk folin. Në podcastin që komendohes me bo me njerëz të rrethit, me njerëz artista, sportista, me reprezentu dhe me thonë jo kur gjë polarizuese, po veç me reprezentu ma të miren. Më vjen shumë mirë që jam mësafiri jyti, edhe me zi pres me diskutu e temat që ti ke zhjith. Këtu fokusi sot është te ti, te arti jut, te senet e tua që i bën edhe që i publikon e që i krijon. Faleminderit shumë. Nice. Gjithë që ndodhë. Që tash këshirëm se i kom pregadit do pyetje. Po. Vashko. Falë. Ne hobi kemi zgjidh. Hobi jut kryesor. Veç një? Veç një. Se ti që ki hobi shumë, veç hobi jut kryesor. Okej, vetë fakti që me pjesën e artit po mirë na kove të fundit ma shumë mënyrë profesionale, edhe po merë ko ma shumë, pjesa e kalerimit edhe kuajve, mendoj që e zgjedh ato kuajt edhe kalerimin si një hobi temin. Dhe me thonë hobi kryesor është? Kalerimi edhe trajnimi kuajve, pjesa më morë me kuaj. Çka të pëlqen mas shumë të kuajt? Te kuajt? Kuajt mendoj që janë një krijese kompletume që se cili njëri kish mujt me gjithë vetën të ta. Janë prej krijesave ma diverse, ma ndryshme, prej personalitetit, prej karakterit, dhe tashti prej mënyrës se qysh ata bashkë bisedojnë me ty, jo përmes fjalëve normal, po përmes emocioneve, gjesteve, seneve tjera. Edhe mendoj që ajo është pjesa më shumë që më pëlqen te kalerimi është edhe te kuajt, shkaku që me një formë dosh më përshtat me ta, edhe gjen veten të me vështirësi, sidomos kur përballesh me personalitete ndryshme të kuajve, edhe që kjo të shtyn që ti si person me u ngrit, me u bë më i mirë, mënyra që me ta ofru ti një kuptim më të mirë ndaj kuajve si krijesë, edhe mendoj që se cili person mundet me gjetë veten te kuajt, edhe mundet me gjetë një personalitet kollit i cili flet mas mirë atyne. A moment kërëm konë të firma aty ku punën? Shumë respekt kam për kuajve se ke kam shumë poshtë njoni. Ju për të keq, amo e pa të rëdzu njonën që ke atë e pa të rëdzu edhe u ikë edhe në isha aty, zdisha me ikë në shmojta në djohës të ardhë këkolli kështu. Rrep të marrë, këtu nga edhe veç ma po në rriq ashtu ish muslimi. Edhe së më rukëv se kam shumë respekt për kuajve se kanë shumë fuqi, dhe me thonë, edhe janë dyqysh, tuten shumë shpejt. Që ajo është, këthejme apet të qaj pjesa ku thash që janë personalitetet e ndryshme të kuajve cilat mund është me gjithë e kuajt ndryshëm. Kuaj që janë shumë stoik, te e din veç Elizarin që ta kom prezentu është një kali shumë stoik edhe pse është hamshur, po personaliteti ti në ndryshon. Edhe trajner tjerë që i kina pas që kam pas shancën me pa Elizarin edhe me punu me Elizarin prej afër, thojnë jeni shumë me fat që e keni një kali se Elizari, shkaku që është personalitet në vete që e dallon prej këtë kuajve tjerë. Po tashti, që kjo është ajo ideja që pse Elizari është shto, nuk dosh me marë që krejt kuajt jenë si Elizari. Ki kuaj që tutën ose tremën shumë shpejt, për që ta qështa edhe ti do të me pas shumë respekt në ajtyne, edhe une që punoj këtë punë, edhe di këtë punë mjaft mirë adin pjesën e kalerimit, e trajnimit kuajve, gjithmonë e kam atë respektin se janë krijesat mëdha, janë krijesa shumë të fuqishme, edhe nëse ti nuk je i kujdesshëm, mund në qatë moment me konë momenti ju t'i fundi, që nuk është një sen që e dëshiron për kërkan. Cila racë është e preferumja juti? Juve që jam, jo, po muj me thonë shli raca e preferume shumë njerëzve janë kuajt arab. Pse? Po kuajt arab janë prej racave më të lashta, që janë edhe kuajt prej kuajve më të mirë në botë, më të bukur, më inteligent, që ndryshmëria aty në është e jashtëzakonshme
jashtë asojna që dhe shpejtësin përpes kuajve tjerë që janë thoroughbred, kuajt e garave, po dhe kuajt thoroughbred që janë dy prej kuajve më të shpejt që u ka njëri prej tyre është Secretariat, tash 90% e kuajve që e kanë fitu Derby County-n në Amerikë janë Elinistina, e Secretariat është paraardhësin e tina është një kali arab që ka ardhur prej Sirije në Angli, e prej tyne, veç do me thonë, 90% e fituesve Derby County, që një është prej një prej gara më të mëdha në Amerikë, shpejtësisë po flasim, janë lini pasardhëse e një kali arab që ardhë prej lindjes mesme, që kjo i bën kuajt arab një prej më të veçantëve. Cila pjesë që e ka qaj kali arab është mas që tërjek mas shumëti? Ashtë temperamenti, a qa qysh? Muj me thonë temperamenti, se shumica e njerëzve thujnë që kuajt arab janë gjakënxejt. Nuk isha me thonë që janë gjakënxejt, po 1 në 9 janë pak si na shqiptarët. Me i marrë me të mirë, janë ma të mirëtit. Po nëse menon që dhuna ka me konë zgjidhje, beso që nuk mund është me fitu kundrejt ty, nëse e kanë kryt ma qykë se na. Që ajo është se janë kuaj shumë sensitiv, të ndjenë emocionet tua. Tanin të rohnat e zemrës prej 4-5 metra largë. A i largon? Nëse për shembull në tutna, nuk e kam një atencion të keq që për shembull një kali e shët dikun më larg, edhe në tutna më afrua, pet ju afruan ai rrodhjet e zemrit minim pi tutës, ju për diçka që po du mi bë diçka. A largon? A ndallon a ki diçka me një mënyrë të keqe për ju afruash? Varet tashti se prej kjo pjesë varet e kalumja ati kali. Nëse ai kali u koni ke shtrajtum për njerëzve ma heret, e nëse ty tanin të rohnat e zemrës i ki më nalta, e merë si angët, si frikë që kiti, edhe se tashti të rohnat e zemrës të nalta janë edhe prej angëtit, edhe prej adrenalinës, ajve që shet që ty të ka shku nalt të rohnat e zemrës. Edhe në moment që e dikton ajo ato, është problemi që nëse u koni ke shtrajtum, a i ka me marë që ti jetu e po atë kali me orrejtje, edhe jetu desh me sulmu dhe me bo diçka tjetër, ka mundësi që i ka ato format e paralajmërimit që hej largoho, mundet me të sulmu ose mundet me ikë. Në disa raste tjera, për shembull nëse një kali u trajtu mirë gjatë të jetës prej njerëzve, e din që ti nuk ki me ke shtrajtu, po 1 në 9 a i pret siguri prej teje. Kuajt pjesa ma shumë të që më përqen dhe lloji trajnimit ma shumë të që më përqen është mi ushtru kuajt në kalerim për shtigje, ose anglisht thojnë trail riding. Se është mas ju stresusja për kuajt, edhe është mas interesantja. Janë dresazha, është kërcimi, e sen tjerë, po fokusohen shumë në një sen edhe në shumicën e raste mendoj që i krijon një stres pa nevojshëm për kuajt, mendoj që kalerimi do të me kanë shumë interesant edhe për kalin sa është për kalorsin. Tash si në trail riding, kalerimin në përshtigje, kali e merë sigurin prej kalorsit. Në moment që ti tutesh, frigohesh prej diçka, edhe nëse jetë u frigu prej kalit, a i ka me marë një farë nivellit panikës mrena vetes, edhe ka me nejtë të këshyrë, hej, qka jetë po ti që s'jëm të pone, pse po frigohesh. Që kjo menoj është që e seni që ndikon nëse veç ki frikë kur i ofrohesh një kali. Thuma një fakt për kuajt, që nashta nuk shumë rol njës e ti. Diçka kuajt, muj me thonë që ka një sens humori shumë të naltë. Sens humori? Sens humori. Interesant, okej. Menoj me lidhin që e kryojnë me njerëz, edhe shpesher ishe... Të janë të lasdrum? Të lasdrum janë, edhe ishe të i bo do range, do pranks njerëzve tjerë, sidomos në prezencë, tashti se cili kali dalon prej tjetërit. Po për marrë shembull Elizarin është ka marak mi bo do hajgare të vogla me njerëz tjerë në prezencë teme, edhe ose mi tut, ose mi këshyra apo tutën prej tina, edhe në moment që ata tutën, kthehet edhe më këshyrë muaj që atë pëlqej, atë do të interesant që... A jalqo ashtë? Bash a jalqo ashtë. Shqiptar edhe ajtë. Bash shqiptar. Edhe
janë qëto senet edhe është senet tjera, për shembull mënyra që reagon, kuaj që ju pëlqen turma. Në momentet që është një turmë e madhe, thotë, okay, sot pe kallëzoj vetën pak ma mirë, po nuk po t'ngoj. Po këshyri, çka po bën ti? Apo nervozohesh ajo? A dini, kanë qëto hajgaret e vogla që i bojmë, ja, po janë shumë funny, edhe një sen tjetër është që kuajt edhe shumica kafshëve flasin për me syve. Me syve? Për me syve, mënësh... Qëto s'ma ke kalzu kërë i në konë nërë? Ja, qëto s'ma ke kalzu? Kjo është një sen që e din shumë pak. Mënësh me vrejt në sy, se qëfar emocione, a është në dhimbje, a është i lumëtër, a është... I qa ka të syta që? Varet ashtë... Mënyra që është këshyrë. Mënyra e bebzës, mënyra që është këshyrë, mënyra që është i te pa të sytë. Edhe kuajt kër flasin në me veti, është kër i te patin sytë, ose kër i mshelin e i qelin sytë, që ajo është ajo pjesa që i sheh të komuniku në me veti, po nëse mësën me lexu ata, beso që kimi kuptu kuajt edhe ma mire. Cila është, se ti e di unë që kena nejtë edhe bashkë krejt me moca, me qe, me këto në qënë mirë ti, cila është e preferumja? Kali. Kali. Pa dyshim, prej fëmijë, edhe pa u taku me një kali prej afër edhe diqa, gjithmoni kum pasi krijesa fisnike edhe më kanë tërhik. Janë majestik, janë absolut. Janë, edhe definitivisht kali. Pa morë parasysh që i du krejt krijesat, po kali. Një pyetje me ta po se ka shumë njerëz, tash, hënë edhe në kom puna që i kam përdur kuajt për me kaliru, ose për shembull gomorin me quërën, ose diçka. Ka njerëz që thujnë për shembull i dhem kolit me kaliru. Çfarë mendimi ke ti për atë? Tashti, ç'është është puna? Janë disa lloje të kalirimit. Është bareback riding, ose me thonë kalirimi pa shal. Edhe është kalirimi me shal. Kalirimi pa... Po, në kalirimin pa shal, varet krejt prej kalorësit. Edhe varet... Se të na e marin është kali mund mi hypë. Ose... Pa marë parasysh se qyshu rrit, nuk e marin si shembull kohën cila ju ka nevojit që qaj kali me zhvillu komplet pjesën e trupit edhe më rrit deri në atë masën ku dohet. Dhe me thonë është problem para vaktit me kaliru. Para kohës e asisene. Tashti, kuajt arab ju nevojitën deri në 5-6 vjet deri ta kompletojnë zhvillimin trupor. Kuajt tjerë që janë thoroughbred, dgarave, me 2 vjet atave që janë nisin garave të kalirimit, po e ka në jetë gjatësi ma të vogël. Sa aty, ata janë kuajt që ju nevojitet shpejtësia, për një kohë caktume, nuk janë të menum për jetë gjatësi. Që kjo është aja ona erte kalirimit e kësej, për që ta mund pëlqen edhe kalirimin e përshtigje. Tash, nëse një kali të e blim pa marë parasysh, nëse kujdesesh mirë për një kali, ai kali mundet me jetu deri 25, 30 vjet, 40 vjet, pa problem. Po, nëse veç e ke shtrajtu, edhe ai kali mrin moshën 5-6 vjeqare, ku ti mundesh me kaliru, po nëse rruzën e shpinës nuk e ka në rregull, atëherë çdo lloj kalirimi të pengon. Po, për marrë me një kali cili është në rregull, komplet që është i mirë për kalirim, ku thash edhe më herët bareback riding ose me kaliru pa shal, është varet prej kalorësit. Që është një lloj teknikës ndryshe, mënyra që i rren, nëse ti din me nejt, nuk e pengon hiç. Po nëse nuk din, ja bën kalit më të vështirë. Te pjesa me shal tani varet edhe shala. Se jënë peshën e njerijut edhe peshën e trupit vet, kuajt e tërheqin me muskujt qafës. Nëse ata muskujt kanë zhvilluar, po puna është që edhe kur rrin shala. Shala nuk guxon me nejt në rruzën e shpinës, nuk guxon me prek shpatullat edhe krahun e kalit te kamët e para ku ec, nuk guxon që pesha me kanë e përqendruar në rruzë shpinës, por duhet me kanë e përqendruar në 2 anët e saj, që mos me lëndu. Nëse shala i përshtatet atij kali,
atëherët nuk e pengon kur gjë, po flasëm brenda nuancave që pesha është adekuate e kalorësit. Se tash nëse e mosh me dikon që i ka 150 kg, edhe hypmi me një kali që është arab, nuk ka me mujt me quhe shkaku që është një peshë shumë e madhe për ta. Ta shumë njerëz të një, po kam qef me kaliru e diqka, po janë është brenda mundësive. Është një pjesë për shembull ku ti mundesh me bë një pull-up, është shumë më lehtë me bë një pull-up për një njeri që i ka 50 kg, se sa një njeri që i ka 150, është peshë jo e shëndetshme. Që e pengon edhe kali. Po ki kuaj që janë Belgian Draft, janë kuaj që janë të genetikisht janë të ndërtuar, me thonë, që me ngre peshat rana, ose gypsy horses. Gypsy horses janë kuaj që janë kriju prej popujve gypsy që janë pa një vend, me tërhek karrocat e tyne, se aty ju ka desh me ekspej një vendin tjetër, edhe kanë kriju si racë që me mujt me tërhek karrocat e tyne. Ata kuaj, normal që kanë me mujt me quni pesha dhe matron. Po gjithmonë mrena aty në nuancave që pesha e kalorësit është në rregull, kalorimi është kuajt e shojnë si knajsi. E shojnë si një eksplorim, si për ty si kalorësit. Si në avatar, kur i lidhin flok me ato kuajt. Besoj që është njëjtë në momentin që hyp në kali, e krijon një qasi lidhje bashkë si pjesën një trupi. E kom veneru që aty ku jem konë në fermë, është krejt diçka tjetër, se s'pare herë me ty në fakt. Normal, po. Kom kaliru, edhe kur jem konë aty, kom pas shumë respekt, mi ki spjegu do sene qysh me ledzu trupin, qysh me ecë me to përpara, në djathë dhe në shmojt, edhe shumë interesant më ka dukë. Me thonë, nuk është për shemë si me një bicikull që shkon, ose si me një heton me energji që jemi një krijes tjetër, një krijes shumë e fort, po je bashkë me to, edhe dyqysh është një farë ndjenje e mirë. S'po di që me thonë, nuk kom përjetu që ashtu halo, ama është shumë interesant. Një pyetje tjetër, se këtu në me ftyrë, në podcastin me ftyrë nuk ndalohet anglicizmi, këtu veç shqip, ka fjallë anglisht që na duhet mi përdor, se nuk ka halo për këthim në anglisht, në të edin. Nuk ka halo për këthim për anglishtës shumë sene, dhe më thonë nëse përdorën e një është në rregull, po për krejt ata që e këshyrin edhe në të ardhme që e shojnë, këtu rrepsisht ndalohet anglicizmi, veç shqip. Që ata po mundohen që edhe do fjallë që pi përdori anglisht me i përkëtyn shqip. Normal, jo, me i përkëtyn shqip, po është edhe e pjesa tjetër që ty të shojnë edhe shumë trije vjetër prej diaspore, edhe nëse nuk e kuptojnë ashta një term, për ta është ma e letë me bo një kërkim në Google, në gjuhën angleze, për ta është ma e letë me gjitë edhe me po për çka e kina fjollën. E tash mu më duhet me përdurë në qasë fjolle, auga, dhe me thonë prezenca. Apo thu prezenca e kolit, u ligë me kalimin e kuhes, u zbut, jenë zbut kuajt. Se këtë nera këpo jenë konë të qysh kuajt, tash me po, tash në ashtë edhe veç në filma që i shumë, na si tripa, kështë po edhe në për lufta, ashtu jenë konë kuajt të qysh ma jenë konë si t'jekt, si njëra, ka po njëri që është i jekt, është ma i furt, kështu si... Po edhe kuajt është shumë i krejndi, qysh shumë i rrinë gati, ma shumë si që duhet, apo thu jenë zbut me kalimin e kohës dhe genetikisht, normal e shko me genetik me kalimin e kohës. Normal, jenë tash kështu. Kuajt si krijesa janë konë fillimisht tegra, që kanë jetën për natyrë, kanë jetu jetën largë njerëzve. Edhe në momentin ti që jeton largë njerëzve, në fund mbizotron veç ma i forti. Na sot kena shumë kuaj që lindin me defekte. Thundrat këqia, një sistem kurrizor të keq, vendosin e esnave trupit keqe, cilat shkaktojnë probleme aty në kuajve gjatë jetës. Po nëse ai kali veç kish lindë në natyrë, me njëherë vetë sistemi i natyrës gradualisht ai kali kish ngordh, ose kish hangër një luan, ose një diçka tjetër, ose një ojk, e një kojot, po pa morë parasysh nëse... I këta zbut në njerës pak, ata kuaj që kanë lindë ma të dopt,
normalisht nuk mujnë me eca, nuk mujnë me mbjetue me turmën aty në të fordëve. Tash, me ardhën e njerët njëtën e kuajve, ose në prezencën e tyne, me shfrytëzimin e tyne. Shfrytëzimin e tyne që e bojnë njerëzit. Qëre këto për me këshyrë nuk janë në falë që për ndërprej, kur dush. E di, falemderit. Te edhe s'ki nevoj më ngushtu kur e në mu. E di. Edhe tash, prezenca e tyne, njerëzën prezencën tyne, përdorimin e tyne, e ka bot të mundër shkaku që është ajo empatia. Nëse e sheni krijes që është e smut, shkaku i thunrave ose diçka tjetër, janë në Albanin gjuhën shqipe ose anglisht është farriers, që i mbathin e i kujdesën për thundrat e kuajve, dhe tash ata njerëz jënë kujdes që ata kuaj me jetu një mënyrë më të lehtë, me pas më të lehtë me mbjetu në këtë botë. Po tash çka botë ose çka është ana negative e kësaj është se ai kali kur mon me një pel tjetër, ka mundësi që mazi që lind me marë tiparet ose prej babës ose nanës i cili ka pas tundrat këqija. Tashti, që kjo është ajo që i ka humb atë aurën që është prezencën e kuajve që e kam pas me niku. Po dhe është tjetër asen që në fillim po këthejmë apet mbrapa ku thashtë personaliteti i kuajve. Ki kuaj që janë, muj me thonë, pak ma autik se kuaj tjerë. Qysh autik? Autik njëtë që njerëzit. Se tash në edhim që autizmi është në spektrum. Aha, okej, autizm. Po, autizm edhe veç autik. Për kuaj? Normal. Edhe për njerëz, po, mënyra që shtu të adin. Tash të kuajt, që në qatë spektrumin e autizmit, dojnë ma shumë, dojnë ma pak, i vrejnë në mënyrën se qysh ju funksionën truni dhe në mënyrën se sa vende mujnë mu koncentru njëjtë në kohë e këtë sene. Tash, kuajt që janë ma autik, është ma problem për atë kali me kanë pjesën i luftën të ardhme në diçka, se dekoncentrohet shumë shpejt. Shumë shpejt, po. Tutet në është edhe shumë shpejt, reagon me krizë diçka, reagon. Ki kali që tutet prej bishtit vetë. Po, tutet një dëshk atje me livrit ose një diçka me ecë në atyr, që kjo është prej atyne. Nuk është që nuk mujnë me trajnu që me ardhë me një pik ku anglisht është desensitizing. Ja hjek frikën prej gjdo seni gradualisht. Normal që edhe ti si njeri edhe unë edhe krejt, na kemi frikë për të pa njohurës, edhe nëse asë njëherë s'ke bo natë, ki mutut prej ujtë, po me kalimin e kohës, mësohësh e shenë një është ma i sigurt natë. Se cili kali normal që tutet prej seneve të reja, edhe nashta prej një pusi me ujë, ka mutut në fillim. Po, që ato është e pjesat e personaliteti. Ka janë disa vene në Gjermani edhe disa, me thonë, organizata, që mundohen me bërë ujtjen e racave të kuajve, linjazhave të vjetra dhe tegër, që jënë kanë kuaj që jënë përdorë edhe në lufta. Kuajt arab jënë përdorë shumë në lufta. Po tashti, se raca e kuajve arab që i kemi në ditë sotme është një racë e evolvume prej racës që jënë kanë ma heret. Dhe më thonë, një pak ma ndryshë si këtyne here. Normal, me kalimin e kohës. I kanë, po edhe jenë ma autik. Krejt qok është që... Dhe me thonë, njëri i ka quni lej drejtimi edhe pak ma shumë. Si qenin, për shemë, që i kanë zbulu 100.000 lëje qeve... Tashti, edhe... Se të kuajt arab, jënë qysh se ma popularizumi është bukuria atyne. Tashti ma shumë garat bukuris. Kanë qef me pas një kry sa ma të këthym. Tashti genetikisht, kur mundohesh me arrit se cilin herë ma të këthym atyme, edhe tasht ka kryue ka kuaj që lindin me pengesa në frymarrje. Një sen që nuk ka egzistu ma heret. Se kuajt arab nuk e kanë pas hunën ka shlakume, nuk e kanë pas kryt ka gjanë, nuk e kanë ka shtëndhajnë, kanë ma të vogël, për me arrit një bukuri, kanë sakrifikue sen e tjera që nuk ju kanë shumë nevojshme. Tashti, adin thonja që është se cila pare i ka dy anë.
Adin, both sides of the same coin, e mira edhe e keqja. Ju ka dash një kali për luft, po në atë kohë nuk e kanë këshyrë bukurin, nuk e kanë këshyrë... Po normal. Nëse ka pas bukurin e është edhe ma mirë. Po, kriterit i parë për atë punë kanë që një kali me mujtë me kanë një shok i joti gjatë luftës. Një bashkë luftarë, nëse mëj me thonë. E tash është ose bukuria, ose është kërcimi, ose është mënyra se që i kanë lëvizjet. Qytojnë se anë të pare, ta një pjesa tjetër e qëndrimit tyne edhe prezencës që kanë, është ma vëmë po edhe sot kena shumë kuaj që ka një prezencë maramense, që ta jepin atë energjin që është main character. Karakter kryesor në atë vend. A e kone herë rrezik për... Që ti afroj pak se a e kone herë rrezik për jetë me pina njën, pina i kolit, nëj moment, nëj stot, nëj këtu e thuj qofën, ta shte... A mundu me të kopë dhëma, që a punën e letë, ko një shkellëm një herë me të kopë që pështë, po... Normal, po me më sulmu, me më kafshu, me më këshyrë, me më vra, me qëllim vrasin, nuk më kanë kafshu kur, më kanë kafshu po ma shumë më kanë atë pjesën e lojës, shkaku që lkura e njeriut edhe lkura e kuajve. Po. Bukur shumë. Do të ka ere me që ta se ju të mas kamera a jem në regull krejt. Se krejt, oke, super, randirit. Të dua. E dini ju a jena live? Po, e dim na jena live. Edhe, nuk e kam po shkur qëllimin e vrasis, po tash, lkura e njeriut edhe lkura e kalit dalloj. Ka ndodhë që nëherë të lujt, më kanë ka shumë ma shumë se që dohet, po nuk u kanë kur gja. Më ra shkele, me burdzu, 100 po. 100 herë. A dosh me pas prezencë më të madhe si kali? Për mos me... Gjithmonë. Unë e marrë shembull edhe studentat e mi që i kum pas në Kalerem. Se ka gjarrep, ka gjë i bërtit që ka herë aty kërë jim konë aty, ka gjë e rrët shezonin. Ka një herë dohet. Varet apet këthejmi të pjesa ku loj dhe personaliteti i kalit. Ka kuaj, si do më sam short, e cili ka me ta testue, kuajt jetojnë në tufë, prej natyrës. Po. Jetojnë në tufa, edhe tash, kuajt kër jetojnë në tufa e ka një që është alfa. Kjo është, unë e shpeshe më shembull edhe me studentat e mi, është si kur je kampion boksi. Sot e merë titullin, nesër, mas nesër vjen dikush i ri që ka me të testu, a mund me ta marrë titullin ty. Me një hamshor është e njëjta. A hamshor gjdo dit ka me të testu ty, a je halo alfa, a mundet me marrë aj tiparin edhe me bëj alfa i tufës. Spjegëm edhe herë që të farë temen, qysh është për shembull me pas mashkullore dhe femnur një kalje, se ma ke pas spjegu që me kaliru, unë një hamshur, me kaliru është ma zërë se së të leën, e të femna është ma ndryshe. Karakteri i një hamshori është ma e shtirë për të me ju bindi kojna. Kuajt femra, pelat, janë ma të buta, janë ma sensitive, po kjo është edhe njëjtë edhe të njerëzit, që janë ma empatike, ma të buta, ma sensitive, emocionet i vrejnë ma mirë, po jo vesh të kuajt, po dhe të kafsh tjera, është gjithmonë nëse e ki edhe një qenë që është femër, e krijon një lidhje ma let me një person të ri, po edhe atë lidhjen që e krijon me pronarin e vetë është shumë e fortë. Tash që kjo është ajo tipari të femra, të kuajt femra, është që... Rëki që ata miza për mi kry se vine shkojnë. Tash, kuajt femra janë ma të buta. Kuptojnë ma letë. Tash kuajt meshkuj janë pak ma arrogant, edhe hamshur është ma e fështi. E ka krenarin e një hamshuri. Se edhe njëri, identik. Po, ma është gjithë mund këshyrë me dominu edhe me ka vëllë që është ma e furt, po ka ma shumë prezencë, janë në të senet. Normal. Për hamshurt është
ma e vështirë me pranue shumë njerëz. Po nëse ti si kalërës, ose si pronari tina veç e ke marë venin e parë, ose je në zemrën e tina si person i dashën. Se apet themi të ajo pjesa tjetër ku kështë të thonë që ai gjithmonë ka me të testu. Pa morë parasysh dashnis që e ka për ty, se hamshor të krijoj një lloj dashnie shumë madhe për njerin edhe për pronarin e tyne. Po tash gjithmonë ka me testu prap se prap. Po ndryshe teston personin që e don me zemër. Ndryshe dikon që tash adhe na thojmë me të lëndu mundet veç ai që e don për një me. Se kuajt dikon që nuk ka në lidhje shpirtënore me ta, është shumë e vështirë me elan me kalëru ose me ndëgju. Dikon që e ka ma për zemër, është ma letë, kuptohen ma letë, edhe nëse veç me thonë shkurt, nëse të ka pranue që me kanë ti kalërë si tina, është shumë ma letë për ta. Te femërat jenë ma të buta, gjithmonë një kali femër është ma e letë për një vajzë ose dikon tjetër. A ma e mirë kali a njëri? Shumicën e rasteve kali. Më dhem me thonë, po në realitetin e sodit, për shumë sene ma e mirë është kali. Normal, ato që ta jep njëri, sën ta jep as njëri, së është njëri, normal, ajo është... Kali në atë aspektit që nuk dënë shërë si njëri, nashta. Nuk që ajo është... Edhe për interes, nashta, nuk dënë, për dënë për e mesë, shpirtnisht, si... Te the shumë mirë, une motiku, kur im konë majerije, kum lexu një poezi, thot, për më mësu me dasht një lullë ose një kafsh, me dasht zëgjt që janë pëm, mas pari dush me mësu me dasht vetën edhe një njëri tjetër. Normal që qka ta jep një njëri nuk mundet me ta jep një kafsh e diçka tjetër, po sigurin që ta jep një kalin këtë rast është e din që me qëllim nuk ta bon kur gjë. Nuk e ka atë sherrin që me thonë hevellat t'i bëj dëmë ose diçka tjetër, edhe nëse bën një gabim është pa dashje. Të njerëzit që kjo ka humbe, edhe pse unë mendoj që është një tipar që nuk do të me humb të njerëzit, sidomos empatia, po na jetojmë një botë që jetojmë. Kastreta për të më pru lugën a verë? Që i bën në ikese që atë, më do këtë që ato të kaltërët, veç lugën më bjen. Se ta shkojnë në herë të produktet, të molli janë, kësha pos qef me ta po... Të molli ma i mirë në shehe. Të molli ma i mirë në shehe. Kësha pos qef me ti prezentu pak produktet, para se me hi të hobby ju të tjetër. Po. Para se me shku të hobby ju të tjetër që e ki, që është një hobby që shumë e vlerësoj. Në produkt i kam komplet të poqa clean, kollagenin, proteinën, L-glucinin edhe kreatinën. Sa është për përzina në protein shake, skena komplekse në atë, edhe që është e pembe. Jo. Skena komplekse, si bojna ato skena pëse e pembe, qishtë që kjo më qëllëj. Qëto dhëtë me më shejtë, mësë bojna reklamë të kajtë të lesa. Edhe, tomlin e pënë besoj, ja? Me t'i spjegu suplementet, s'besoj që ka nevoj, kreatina është për forcë. Normal. Kreatinën e kena për forcë, për muskuj, për me shtu pesh, për me marrë ujt, muskujt ujt, që isim një me tahmin, një 3 grame gjysë. Si kretë recetat shqiptare. Po, me tahmin. Me tahmin. Me tahmin. Këtu supplemente janë Gjermanisë, man. Po t'i prezentoj edhe herë. Që ta dhe thash, molli ma i mirë në sheher. Molli ma i mirë në sheher, kuptuhet. është sistemin e pikve e kë kuptu. Dhe me thonë, këna me këshyrë me kriju një L-glucina për rekuperimin e muskujve, edhe për gjumë është shumë i mirë. është loj mundesh do njerëz që qesin edhe në kafe, si loj sheqeres është i ëmël. Kena më mundu me rrit një kulturë të sportit kësmet, sidomos të na shqiptarët. Edhe kena me organizu evente sportive, ku mune me marrë pjesë njerëz papore, mu lidhë me njerëz tjetër në sport në tëna aspekte. Shkojna me kollagenin, besoj njënë për supplementeve. Me kriju një kulturë të shëndetshme. Po, kena nevoj. Edhe për këtu tema kena me i pak ma vonë me full.
edhe këto një 10 gram 15. Kolageni është për momentin produkti që shitet mas shumë të të në, është shumë e mirë për nyje, për thoj, për flak, është proteina që e prodhon trupi mas shumë të. Qaj është. Edhe që me kalimin e kohës, sidomos pej 30 të nalt, çdo vjet trupi prodhon ma pak kolagen për 10 vitit. Edhe normal proteina për shtim muskujve, proteinë si s'ka nevoj me spjegu këto për shumicën e rasteve, kush është i interesum i gjonë edhe videot të hëne, këtu një luk, mos të përzina krejt. Edhe, qëre edhe mos me takojt, që është kur të pin, bo kështë kështë më takojt. U krye! Këtë luk pelona qëtu. Edhe e boja një shejk qëtu, me shtë më shejk, se s'boja në reklama pa pore për kërkaj. Që u eks, haver? I sholla u qkri krejt se... Po thue që... Eks. I madhi. Edhe në artistik e ki, apo jo kalzën njerëzë? Arusha. Arush. Pse Arush? 4 kremen? Arusha. Harrove me bo Jo, qëre, me thonë drejtën të këthejmi tani të Arusha apet. Po. Jo që është e jotja ose diçka tjetër, po problemin ma të madhë me krejt proteinat edhe suplemente tjera që më ka me i morë është sheqeri. Edhe pse është sheqeri artificiale, se në tjera, pjesa e ëmbël që ta krijon edhe ta lën, jo që veç më shkakton probleme me lukthin, po edhe e bën atë pjesën, ma ka kriju një farë konceptin tru, që kur do të me pi proteinën, është një ndjesi e pakëndshme. Një shije e pakëndshme, një diçka që nuk veç me bo prej zori, pse duhet, e jo me kondi diçka mirë. Kjo jashtë atyne vrejet që është natyrale, është e pastërt, edhe nuk ta lën qatë ndjetësin. Që aty është fokusi, me të kalzun drejt, pse kom kriju këtë brend është se në shumicën e rasteve kur merë supplemente, i merë me shije, për shembull, i merë me shije, që po dijon banane, knejane, a krejt që ato senet i mund i shtin edhe vetë në shaker edhe në përzi. Me rëndësi është me marë, të për merë për shembull proteinën për me arri shumën e proteinës gjatë ditës, a të për merë njën e non për merë sheqerina, eksa që është njën i pihelmeve kryesur, për pos sheqerit natural, që e merë cilë ma ka dal, edhe ato në mos, po ta i për merë aroma, po merë këso për me mojt magat në, që që thuj, në afat. Të le farë sene që aty mu është një sen që, hajtë, për merë senin neutral. Ti mund bënd diçka me to, e përzin qysh të akona vetë, po edhe nëse se përzin, pije qashtu, e ki bile veç ato që i vynë trupit tënë. Qaj është, edhe i shmong krejta sene tjera që nuk jënë domosdoshme për trupin tënë, se krejt sheqernat e sene tjera pejshtojnë kalorit, edhe që kjo po ta bën edhe ma të vështirë me nejt me një deficit, se ti kur merë kalorit pa nevojshme prej një proteine, cilat kjo shë mujtë me shmong nëse është pa sheqerna, pa aditive tjera që janë, ti mund është me i marrë me një ushqim tjetër të pastër që është i mirë edhe për trupin tënë. Edhe me rëndësi është me di që këtu janë veç me animu vetit. Po. Dhe me thonë, këtu nuk janë që zavendësën, ose nuk janë që e shtën, jo, e hjek ushqimin edhe veç me to mund është me arri me bo muskoj, ose mund është me bo diqka, ku me diqka, po këtu janë të për shemull këshyri me marrë shumicën e vitamineve, proteinave dhe energjin që e merë gjatë ditës për ushqimit natural. Vu, mesh e këtu sene tjera. Tash, ti sën hanë të në ditën veç mesh ditë për ditë ose me nëzonë shumën e proteinës veç me një sen. E për një protein shek, edhe mund është me nëzonë qatë shumë. Dhe me thonë nuk është mi pi 3 a 4, se edhe aja nuk është kur gjo. Me rëndësi është me di që kjo është veç ndim. Ndim që me arrit atë nivelin që i do trupit tënë. Qaj është. Shkujna këthejmë apet të ti. Emri Arusha. Të emri Arusha. Emrin Arush e kam prej fakultetit. So je madh në trup? 1,92. Okej. Qata zërë po të një. Edhe i rast kështu. Po ato edhe, po edhe të në Kosovë kanë kush i ka flok drejda dhe të gata,
Jetë krejta... Po i ke pas gota në mërë. Krejt këto fatë dëshmi me qusë të më kalëzu pak në këto edhe mi premi shtyre. Kër e kom pas lëk të gota, edhe ja pa të njësë qëshnija, arush, edhe njëf ke dikush i ri, hej, o arush, ku me të arush, a thërë në arushën, edhe një dit në Instagram, emrin Arbër, po nuk më isha me gjithë një diçka, gjithmonë e ku më rrye, që në Instagram me pas shumë pika, presje, viza, me kona me gjithë, ku më desh gjithë qa me studiu me gjithë dikosh, me gjithë ma letë, edhe të bo, po më thotë një shok, hej, që s'pedlen të arusha, po zakonisht që me krejt emna tjerë, arushën e ka një plak dikun që pa profil. Ta ka more. Shqiptara ju? Ta shku me dit. Nuk ka thotë edhe nuk është aktiv. E kom provu mi shkru. E kom provu mi shkru, po pa përgjigje edhe njëjtën kohë e kisha një qenë të sharit, në vykit e ronë që sen e tjera, edhe njëjtën kohë e morëm edhe një klysht tjetër. Edhe tash, qenit madha i thjesht me arush, ardhë ka aj, sa një më interesant të konë që edhe qeni vogël kujtej që e ko emnin arush aj. Edhe me të emni arush dëvë. Dikur u rritën ata të i rjerë puna me bo emnin në arush, po krejt, të në kohën... Dojme na mytë. A këtë të vogla ka zi me dje, që lipëm venin një djurë. Do të mi qitë edhe videot ka kina një normal, po, se këtë dje. Edhe... Që shkesh ka së një Edhe... Bash. Ej ma, për të me këshy veç, a qysh është gjendja kamera? Jena bukur. Super. Edhe tash, e po që arusha me 2 aja në fillim, po bën, po me si arusha për muë, arusha për qenin të emë që po edhe ka hi e ma në kjo emen si dy qysh në me, i madhe i raste, këthejmë të sportja pec, se qëfar qysh është e të sportin? Sporti, muj me thonë, kalerimi është sport? Kalerimi është sport, po sporti është i domosdoshëm për se cilin. Sidomos në ditë sot ditë, ku aktiviteti fizik po vjen çdo ditë të ardhë ma poshtë. Ku thash edhe më herë, të në kalerimi, pjesën e trajnimin të kajve, u ka një periudhë prej 2 vjeqare ku kom pas në çdo ditë, intenzivisht, nuk është që kom bo një sport tjetër, po për trupin tem u konë i mjaftushëm që me funksionue nivelin më të madhë. Tash me kalimin e kohës, ku po mirë në më shumë me artë, me gjona tjera, kalerimin gjithmonë që e kam se është jashta pjesës të trupit që është e mirë për trupin tënë, është e mirë edhe për shpirt. Jo veç kalerimi, po se cili sport që e gjinë vetën, për mu mundet me kanë vrapi një sport i mirë, dikush tjetër nuk i pëlqen vrapi, po i pëlqen tenisja, noti, ciklizmi, pa marrë parasysh çka është. Sporti është i domosdoshëm edhe ka besoj mjaftueshëm sporte ndryshme që secili prej neve mundet me gjetë vetën. Me gjetë vetën, shumë e vërtet. E do me thonë domosdoshmërisht që secili njeri me se të na që quajnë futboll, duhet më bo futbollar ose gjithçka futbolli ose vetëm pëlqen mu, do me thonë, unë kur i grohe me role, tash unë si person mus manin hiç çfarë thoi njerëz, te din njerëz më gjojnë pak a shumë, i grohe me role, bëj video me role, dikush thot kjo është sport për femra, a nuk e din çfarë benefitet mira kimi gro. Me to më shënojnë shpesh djemt, i kisha grodhën e me role, po edhe pa ta bën një video, po mu më shojnë e keshën me gro me role. Jo, pse, po ti në qatë moment kur ti bën diçka edhe i gra me rullit ti për veti bën shumë a shumë se dikush që mirët me energjin tonë. Në dikush që jenë mrena e që përndon urrëtje, se ti në video, i ko punë shumë a keqë në qatë moment si ti që i përparon për veti i gra me rullit. Adin, si gjdo lloj sporti. Normal. O, të na, jo veç në Kosovë, pa morë parasysh të gjithë njerëzit tjerë, gjdo dite ma shumë, senet e mira po vinë ose një hobi i mirë, një vlerë e mirë që e ki si person po vjen gradualisht të ra. Pa morë parasysh që është ajo, është në lidhje me sport, është lidhje me pjesën psiqike ose mendoret një njerit, leximi e senet tjera, meditimi,
ose çka të bëjmë pjesën tjetër me art, ose thjesht me komunikimin se ç'është flet me njerëz të tjerë, këto tipare të mira që mundet mi pas dikon, po vijnë gradualisht tu u nënvlerësu, tu u largu prej tyne. Edhe çojnë si budolli dikun, është e çuditshme pse. Tash kthehemi te ajo pjesa tjetër që unë mendoj njëri, okay, nuk mund me konkret lider, po unë e kam një rast në herën e parë kur kom fillu me vrapue, njerëzit më këshëshin pak shtremt. Që ishan me ngjes, dalë që me vrapue, më këshëshin pak të që nga ka lujta, çka puna ti. Po shkoj një javë, 2, një muj, vrapoj në gjdo det ose 3-4 det një javë varet prej trupit, që mi dhanë kohë pak më rekuperue, edhe tash me kalimin e kohës, edhe ata njerëz që më këshëshin, nuk po du me thonë keq, po nashta i kam pas ato pikpytjet e veta, janë nesën me më përkra. Pa morë parasysh nuk ka nevoj përkrahja me kon digitale, po nëse një dit nuk dalë që me vrapue, nejse dalë që më preqin, hej, ku je ka ndje, apo del me vrapue, hej, qësh po një është, a je mirë, ose hej, qëre kom do uja për danë, qytojnë atë sene që gradualisht, unë mendoj që do të mjë të regu personave tjerë, njerëzve tjerë, që një hobby edhe nëse mendojnë që është veç për femra ose veç për meshkuj, që mund më thy që të tabut edhe mundët se cili njeri me ba qka do që dëshiran. Për deri sa ti nuk jetu i shkaktu dëm ose nuk jetu e lëndu dikon tjetër, ti je i lirë me ba qka dush. Pa morë parasysh qfar sporti është aj, ose qfar drejtimi një jetë ti dënë me marë, sidomos sporti me role është i ka benefitet për trupin e njerit, që gjdo sport tjetër, tash edhe në me dalë me thonë, noti... Inshallah s'na rrugë që këshi? Po, inshallah nuk bjen shumë. Tek ma fundit e vazhdojnë edhe dikon tjetër, a e s'prish punë hiç, veç me rëndësi është... Po, pomjen e këna nëzonë, që këna hek që ditët me gjithë pomje. Bash. Pomjen e këna nëzonë, edhe që ajo na muj me gjithë arsye, edhe tash nashta arsyetimi që pigjojmë shumë do arsye jo, mas të thëmë banale, po do arsyetimi që pigjojmë për shumë me bo sport, ose me bo sa në tjera, jo kjo nuk është për muë, jo kesh dikush me muë, mendoj që jam veç arsyetime se jam kriju si arsyetime për neve që mi ikë gjasojnë. Jo në nuk shkojnë fitness, jo në nuk e bëj këta, jo në nuk dalë me ngosëm këshyrin shtremë. Puna e fitnessit, për shembull shumë njerëz nuk shkojnë fitness se ju tutën para gjykimit tjerëve që është fillestar ose që e bën një ushtrim gabim. Që nuk di me bë këto ose ato. Ose për shembull është i trashë, ndjet keq me shku e knea ne, është shumë gabim. Se në qatë moment, kam klienta që ju ushtroj për shembull, so herët jo me ta, unë ja krejoj një barierë energjisë, tash nashta unë nuk e shprehi me fjallë, amo nëse dikush tjetër këshyr shtremt, unë koqitna dhe këshyr ato shtremt, pse pe këshyr klientin tem shtremt që është i trash, ose është shumë i hull, ose pse pe bën ushtrimin, dhe me thonë, unë ja koqiti ati me herë, që mus mund ndjej klienti keq. Se kërkush, që shtojnë, gjermën të ka një fjali, as një profesor, me përkëthytar s'pë djemë, nuk ora për reje, gjithkush me kalimin e kuhës u bo, edhe u orë të një pi. Kërkush nuk ka lindi mësum. Kërkush nuk ka lindi mësum, bravo, se ti pe din. Po për që ta jena... Se unë jam i jashtë, ti i vreshmet, unë jam kërnaq të ju të i dhe. Edhe qaj është, qaj e problemi që na e kena një aspekt edhe... Qa me nën për një koment që ma bojnë shumë njerës në sport, po më interesën, gjithë këtë sport, ose vla qka hajtë se apet kemi dikë. Për qa për bënë se apet se apet kemi ti? Nga, qëre, apet është që kjo është një arsyetim... Po, për vetë vetën dhe Po, për vetë vetën që e bëjmë, okej, po ka dy llojet mendimit. Nëse, thëmone, nëse nismi për aso hajtë se kena me dik, krejt kemi dik. Po, rina ro, të ditën, asë në punë nuk shkujnë, asë... Okej, le edhe punën më shka, mëse bë stresin që e kim punë, mëse quas me amur buk, mëse quas prej gjumit, re atë, pse po del. Po, unë e mendoj që na këtë botë, na u ka dhonë mundësia me përjetue një jetë në këtë botë. So përjeton, so mësën, se na jem njerëz mas pari, edhe si krijesa jem t'gabushme. Po, nas nuk vim, qështë as një mësus nuk ka ra prej reve, edhe na krejt linmi
fëmijë të padijshëm, edhe gradualisht vim të mësua krejt senet që janë në jetë. Tash, nëse na nol me mendojmë në senin, do më thonë keme dek. Se jetojnë a jetën hiq. Se jetojnë a jetën hiq. Po unë mendoj, këthejmi të ajo që kështë të thonë, unë mendoj që është një jetë e qumë me dëmë nëse na nuk mundohemi me nxjerrë maksimumin prej kësaj jete. Vetës. Edhe për vetës. Ajo është mënyra me nxjerrë prej kësaj jete është kur e nxjerr ti prej vetës. Se mu më kish ardhur keq nëse kisha vdek pa i ditë shumë sene. Pa po shumë vende, pa po shumë kultura të botës. Me bo një bisedë me një italian atje Milano që i ka 70 vjetë, e është të më tregu në gjuhë italiane për një pemë që ekziston aty prej kër u konë fëmijë, e aje ka gjysën gjuhë italiane, e pak anglisht, e së njim të marrë vesh, po jem të marrë vesh. Ose shet dikon që është pak më të re, edhe ta tregon një ndjenjë ose një kulturë autentikit që ati veni. Ose lexon një libër edhe bëhesh ma artikulum, mëson fjalë të reja, mënyrë të shprehurit të re. Jo vetëm gjuhën shqipe, në gjuhë angleze, në gjuhë gjermane, çfarëdo gjuhë që mëson është e bukur. Mëson mënyrën e shkrimit më të mirë. Edhe nëse din me shkru e mëson një lloj shkrimi që është më i bukur, më estetik, unë mendoj që ti rrit vlera ty si person. E njëjta kjo pjesën mendore që kem, me ngrit me një nivel më të lartë, çdo ditë me u mundu me u bë një njeri më i mirë se që e ka ndje. Edhe jo veç për veten, se na mas pari do të më nis prej vetes me qenë më mirë për veten. Po kur je më i mirë me veten, je më i mirë edhe për njerëzit që dojnë edhe njerëzit që i don. Me dhënë një shembull të mirë për njerëzit tjerë që janë afër teje, edhe gradualisht me bëni të mirë edhe për trupin tënd. Gjenetikisht a bën rinia shqiptare bëll për trupin e vet? Jo. Jo veç rinia shqiptare në përgjithësi, po shqiptarët mendoj që janë edhe një shkollë më poshtë se tjerë, se hala nuk kam rri si kulturë me qatë lëvizja sportit, se na jena gjenerata e dytë, më me thonë prej gjeneratës luftës, që e kam përjetu printun, e kam përjetu luftën, jeta para dhe mas luftë është shumë ndryshme për ta, para lufte shumica e punëve në konë shumë fizike. Po s'kam pas aty ku mu mirë edhe me sport e këtu sene. Edhe kush ka nejnë Kosovë edhe kush u doli jashtë Kosovë, shumicën e punëve që i kanë bojë në ekstrem punë fizike, e këta njerëz edhe nëse nuk kanë bojë sport, po aktivitet fizik kanë marrë mjaftueshëm mendoj. Po. Kanë hongër pak ma mire, si kanë pas për shembull, ata duhet më quhe me prashit e me... Tashti kur prashit e me mollë qaja. Kur prashit çka do që hanë, sa do kalori që i hanë, trupi ka me të dje. Qaj është? Që të sente eshe, ti këtu të jetu në Gjermani, eshe kultura ushqimi në Gjermani është ruhën në ushqim, që kanë me hongër çka ju, se punës fizike këta i kanë ikë pak ma mëti se na, edhe e kanë pasi koncept që okej, nuk mujnë me hongër, që shku më hongër kur kumë bo shumë punë fizike, pse? Se okej, po më bëj ka mu dëmë. Edhe ushqimi është maj keq, kuptohet tash fast food, ma lire, se me njerëz mendojnë që do gjithçysh që shto janë na Shqip, mi mush brit buk. Jo, nuk është ashtu, do është me hongër ma mirë është për shembull me hongër ma pak buk, e mos mi mush brit buk, edhe me hongër për shembull diçka të shnetshëm, si për shembull me hongër 3 tosta edhe me mush borkun aty veç buk, apo kupton, ma mirë është për shembull ka tash si pas mundësive. Një cupë mish në ditje si 5-6 tosta në ditje. Që njëjt i bjen me çmim me këshy tash për afërsisht. Po të kuptoj aty. Edhe tash mendoj që haloj jena që tranzicionin edhe pse të rit, ka shumë që bojnë sportet ndryshme, kujdesen ma shumë për ushqimin, mundohen që edhe të vjetrit atë gjeneratën e prindve tonë tash që jenë të shku ka plesnia, me u kujdes edhe për ta në pjesën e ushqimit, pjesën e ushtrimeve fizike që ka bojnë, po jena të shkue në që atë hapën atje, edhe pse jena një hapër mas nuk do me thonë kur gjë, se që ta shte mundësit i kena me pa, mundësit i kemi me dit, nëse dojmë, ta shte krejt përgjithësia bjen të na. Ta të kësha posë qef edhe në me cejt një pikë që unë qa kompoz që tash që në karo edhe pak ma shumë me nejtë
atje katrojë tona në Kosovë, në Shqipëni këtu, që ka pak mundësi për sport, në atë aspektin, ka nëse dikush që do me bo sport e bën edhe për vete e krejt, po për shembull me marr dioni ose minimu një tjetër kur gjallë nuk t'jep dikush pa pare. Se na kam bo një farloj mënyre, nëse ty do me të ushtru, do gjithë qysh mi bo orë të ënë, ose dërshme ndonë, dhe me thonë së është gati një këshill me ta dhonë, jo krejt, kuptohet si dikush që e bën sportin në atë aspektin pidashnis, ta jep këshillën, por shumica duhet me pagu për ato. Që aty du më këthuj edhe apet të brendit që kom ja mundësu kësmet tonëve, në gjdo llojet sport të mundshme, edhe nëse ecë kuptohet kjo punë, me trenerat kvalifikum, me marrë pjesë në to, më shërbliv që marrin pjesë në to, edhe me ja dhonë shansen, nuk lunë rola femën, a mashkull, a plak, a i ri, dikush kur ka interes shkon, merr pjesë në eventet sportive që kemi me organizu të lisi kësmet, edhe besoj që mundëm edhe me bashkëpunu kësmet ardhe në lojt sportit ose diçka, me kalerim ose diçka, pak me prejkë natyren, se së është veç sport, njerëz mendojnë që se fokusi i brendit të lisi është për shembull në jetë e shëndetshme, nuk është veç sporti, është mendësia, është se me ta bëni pyetja, mendon që dikush që mirret me vetveten, që mirret me natyrë, që mirret me sport, është ma i lumtur se dikush që nuk mirret me kurrë në atë aspektin të jetës? Ajo është sen i sigurt edhe pa marrë parasysh mendimi jam personal, unë mendoj që është një sen që e spjegon vetveten se ti nëse je të harxhu qatë kohë me bo një person më i mirë, domosdoshmërisht nëse je një njeri që lidhesh me natyrën, me mendsinë, me sportin, janë gjitha senet që ndihmojnë me u bë me arrit me një nivel më të lartë, më të mirë. Me njëherë ti ki me kanë më i lumtur, çfarë do progresi që e bën nëse e marr me leximin. Nëse sot e ke lexuar një libër, e tani mas një muaj lexon një tjetër, tjetrin muaj lexon 2 libra, tjetrin muaj lexon një gjysë e kështu, po ta jep një ndjesi që hej, okay, po më isha me bë diçka. Ta jep një efekt krenarie ndaj vetes, që hej, okay, unë jam krenar për veten. Sporti është se deshtëm kur bën sport kimi pa efektet edhe në fizikun tënd. Mirësh me vetveten, pikë spore. Edhe i sheh se fokusi më i madh ose efektin më të madh e jep te na në psiqikën tonë është kur muj me pa një disen. Po, t'jep vullnet më shumë. Vullnetin më të madh e jep, tash kur e sheh pjesën e sportit që po njihesh më mirë. Dje ke nga 1 kilometër, e mas një javë nge 2, e sheh progresin tënd. Është një sen që mundesh me ia zgjat vetit dorë me thonë hey bravo. Qa problemi i rinisë shqiptare? Rinia të shqiptarë, qa probleme që na bo kaq negativ, ju veç na. Unë e di që pak na kena qef shumë me gjithmonë me ditë senet ma mirë dhe me reagu njerëz tjere, po bashkë të rinia pse janë kaq në depresion për mendimin të na? Na jena vend i dalëm prej lufte, më spari. Edhe një prej seneve kryesore është trauma që ka ardhur poshtë prej brezave, e ka shumë sene që duhet me i thy, po pjesa tjetër është që nuk e ndihmon as pak, është një nënë dhe pjesa internetit edhe çdo ditë më shumë, se nuk është një trend që e sheh veç te rinia jonë, e sheh te rinia në përkrejt botën, çdo ditë më shumë është një trend ku tritit vinë tu mbyll edhe tu mbyll edhe tu mbyll edhe tu mbyll edhe veç me një botë virtuale. I shet rrit ma të gëzum për një event që ka më majt me një botë virtuale në meta, a dikun tjetër, ose që një loj ka me pas një meta verzion ku ti mundesh me kriju karakteret e tua e me jetue me qatë botë, se sa me një event që mahet një jetën reale. Reale, po. Tash... Të përdo interneti i kodit i konfojt. Mendoj se tash qite në trupin tënë, nëse ti krejt bota jo të është mrena qati telefoni, edhe gjdo njeri që është aty janë nisë me të bullizu, ose 50% janë nisë me të bullizu, nuk ki vend ku mund është me ikë. Po. Se bota jo të është aty. Nuk ish është një ata jashtë botës virtuale, edhe nuk e ke përjetu kur atë pjesën që jo në muj me dalë natyrë, muj me dalë me shok, me bo piknik. Në moment që ti e fiton që të besim në vete edhe që djeni që të barierë që bota nuk është mrena telefonit, është një pjesë që ta mundëson
me u lidh me shumë njerëz tjerë, me ty, me Kastriotin, me krejt, është një sen shumë i mirë që unë jem falendërues gjithmonë se shkaku i teknologjisë, ku mund më njoftu edhe juve dhe njerëz tjerë që janë larg me mijëra kilometra. Po pa marrë parasysh ekziston bota reale që nëse ti nalesh dhe mendon, hey, okay, është bota reale, telefonin mund me shuk me lan, kompjuterin mund me shuk me lan, edhe del e shijon jetën reale, e shijon natyrën, e shijon sportin, një qytet të ri, një diçka, unë e besoj që ki me uni ma mirë se ti e kupton që nuk është gjithçka që ajo botë. E tash të rritit në përgjithësi po mendojnë që gjithçka është bota virtuale, se çdo ditë më shumë po largohen prej botës reale. Çaj është, besoj edhe krahazimi. Në shumë raste gjithkush njerëz te ke po edhe në platforma ndallën, qa kallzon për shembull në Instagram është gjithmonë ona ma e mirë e që e ka të luksit, nashta qatë ditë ku më hohen e cupë mish të mirë në steak a diçka, veç ato e kallzon. Që han pasul të nistit nuk e kallzon. E dhe me thonë dikush i ri që është veç i shetën ditën veç ond e mirat njerëz, nuk e dim për shembull as so ka punu për me shku diç aty, as a është e vërtet, as kur gjoheq, atë nuk është problemi që shumë krahazojna, ai ka ma shumë e dojna dikën që është të myt pi luksit edhe nëse ka bon në mënyrë të keqe, se mundu më identifiku dikën me atë, se dikush për shembull që është në qatë drejtim, të bo në jetë ma të mirë, ose të punu për qatë, ose dikush që në mend dikuj tjetër, gjithmonë e keqja polarizon ma shumë. Që ata edhe mendoj është një problem të narinia që shumë rrinë telefona, shumë pa kanë aktivitete fizik, lëvizje, edhe shumë na e kena edhe pak është edukata, të shumica, se për shembull që ndodh për asoj pjesës traumës generacionale, po. Për shembull thot, ja bre s'bën ashtu, ja bre s'bën këto, ja bre s'bën këto. Po thon për do sene nuk bojnë. Në men nuk bojnë do sene, po do sene është në rregull vëlla. Për shembull, si më role që patëm temën përpara. Ajo është normale edhe pjesa ku deshta mund ndërlidh është që na si krijesë jemi lakmitar. Po. Deshte mos e s'deshëm jemi lakmitar, edhe tash ma e lehtë është me këshir dikush që i ka senet mirë se dikush që i ka keq. Po. Unë mendoj që do të me gjetë një qasi balance dhe me ditë vetën me kon falenderus mas pari për krejta që ka i kemi, se gjdo në botë, si për mu, si për ty, si për krejt njerëzve, unë besoj që për shumicën e njerëzve na mujna me marrë një shembull shumë të lehtë, ku ka fëmijë, ku ka njerëz që e kanë 1 milion herë ma keq se na. Po, ku ndodhë të na krejt fokusi është të qaj personi vetëm që e ka ma mirë. Edhe pse shumica rrjeteve sociale që të sanet e mira nuk janë reale në atë aspektin se ti mund është me pas ditën më të keqe. Jetë kajt, jenë depresion atje, edhe në moment thirr një shok, hej, hajde dalmi, bojna pak qef, ndrejqë tripi del të kesh atje, edhe njerëz me ndrejqë ti tripin? Me kaj. Nëse je, me kaj? Me kaj. Ndryshe? Me artë. Me artë. Qa bën? Pikturoj, pa morë parasysh, kom qef me kriju. Jo në aspektin me kriju diçka të re, po formet krijimit, nëse është skulptur, piktur. Të me thonë, jo veç piktura? Jo veç, artin përgjithësi, arkitektura, skulptura që thash ma heret, pikturat, arti digital, ilustrimet. Artin ty të ta vlerësoj tepër, të edin. Për aty nuk do të mi prej edhe do mi shti këtu në video në podcast do vizatime, do piktura. Po për mendimin tem, tash dikush thot na shta keq për bën. Dikush thot mirë, është gjithmonë në synin e njëri qysh e artin. Dhe që ata thënë nuk është më rëndësi këtu njerës që vinë këtë podcast me pas shkullën matë naltë ose diçka më rëndësi është me prezentu. Do të me kom pikë spore atë dhëtarë. Advetar që i atës di shumë mirë, se kom qef me kon i rrëthu me njerës që janë advetar, se du kulturin shumë, po edhe që janë pak ma open-minded, edhe që e kom dalu anglisht, po qysh me spjegu open-minded shqip? Mendje hapur. Mendje hapur, bravo. Me kon pak ma mendje hapur, kom qef edhe me qasi njerës, me kon së në vetë jem kon qështu, mu ka zbulu bota tek pak ma vunë, edhe
që ajo e kanë ngrej njerës sikur ty për shembull, sikur Kastriotin, sikur njerës që mirën me artë, dhe që edhe janë në ato që besojnë e qysh janë, po edhe janë të hapën për sene tjera. Po, unë mendoj në momentin që na pranojna me ndryshu edhe pranojna që jem t'gabushëm, edhe mas pare e këshyrmi me lyp fajin të vetja jonë, që atëherë kena ba hapin e parë gjatë ndryshimit. Pa mërë parasysh se na krejt me një qëllimin këtë jetën e mendoj për shumicën e rasteve është me pa të njëjtën situatë prej shumë perspektivave. Edhe se na krejt lidhme me perspektivën tonë. Po, me filtera tonë. Me filtera tonë. Qa ka përjetu, qyshin, djenë, senet e shumë e vërtet. E tash, në momentin që na vendosme dhe se ja lejojmë vetës me mendue për perspektiva tjera, besoj që është hapi i parë që neve në lejon me open, me hap që atë pjesën e pejsazhit tonë që na shohme edhe sa kemi mundësi me thith njëri prej seneve tjera. Po. Tash, seni maj madhë që, se maj mirë që më pëlqen. Nësë nëzi duesh? Jo. Si në të nafën video në të asi përshajt visën? Ka kajna, së vjetë në podcast. Alltså vendësini shtërat, në të asi përshajt visën. Okej. Fil shpas. Angel, në? A ku të sobi? Bështi që, duhet me pas shumë dërem. Duhet me pas. Po? Po, mas e shtegjë. Edhe knaqësi edhe krejta. Ku kështë të tonë sani maj mirë që më pëlqen për te arti, është vetë fakti që the ti që dikujna nuk i pëlqen. Pa morë parasysh ka pikturoj unë, gjithmonë si artist në mendoj deri të vdesmi na jim të gjetë stilin tonë të veçantë, edhe mënyrën se qysh me qitë me një pëlhur, ose me paraqit me një skulptur, ose çfarë do, ose mënyrën e shkrimit me gjetë që e paraqet mas mirë ato që nina mrena, ose mas mirë mënyrën se qysh e shohim i botën. Po për gjatë jetës ka me ndryshu edhe mënyra qysh e shoh botën, edhe mënyra se qysh e paraqet. Që kjo është që gjithmonë kena me ndryshu. Qa kishe pikturu qëtash në qëtë moment mas qësoj bizetit qëtash ceni por që e ki qëtash për, dhe me thonë, pa e qular, qa kishe pikturu qëtash? E kisha pikturu një piktur që i paraqet 3 llojet perspektivës. Qëtash, për momentin, mas qësoj bizetit? Për momentin, po. Se... Perspektiva që i përbjen? Perspektiva është një mund me kam perspektiva e peshkusit, peshkatarit. Që erdhë, po? Për ta qëllimi kryesor perspektiva tina është ardhë me peshku, është të peshku, për që të pak më nalt janë një 3 djem të ba një podcast e mujnë me i ba zhurën, mujnë me pengu, mujnë me ja... Nuk është nashta një rreth normal që cilë në mësu me pasa qëtësin e vetë, edhe mendime që ka mundet me pasaj si përshkatar me neve. Perspektiva dytë është na, ku jem të indjizu që të podcast është perspektiva Kastrioti që është të na po neve këto. Një perspektiv tjetër mund me konë vetë perspektiva e natyrës. Qyshe kështë lidhë? Kësha lidhë në 3 pjesë. Me një foto? Ato me një pëllhur? I kësha bo me 3 pëllhura. A ma bën që ato? Ta bëj. Që me mojt men. Jo, që ato të shme me po? E nëzira një piktur. Veç falj mos ma shesh. Ja, falj e kuptohet. E nëzira një piktur. A ma ke bo podcastin falj? Po. Falj. Së ti marë foret. Ta zemrën. Edhe, jo. Që kjo është tajo pjesa e perspektivës që në mendoj edhe shia e njerëzit, edhe që kjo është pjesa më e mirë atë. Veç me kry pa dollë podcastit, që me kalzu ta i me shti kështu. Me qitë atje, okej. Ja një mu i kiku. Besoj që e bëj. Veç mirë. Edhe me konceptin, veç konceptin bile të shuhe njerës, se kam qëtë tash edhe me prezentu qysh për mendimit tënë, që se gjithë shkafi janë nisë në mendime, njerës shumë e nënvlerësojnë mendimet, shalu në rëllë mendimi, se gjithë shkofi, si që këtë avolinë, si që kjo, ja kom njës me menu për shemull paketimin, etiketën, e këto podcastin që përbojnë, gjithë shkofi fillon mendime. Do është me realizu, e po kom qef me po, mi o kalzu njerëve qyshe ke realizu të ishtë piktur që ka ndodhë që kjesë që ka ndodhë që kjesë qëto. është, dash, one me një
figur ose një projekt i mirë i artit, unë mendoj është një diçka që të ngjall emocione, që të shtin me mendu. Pa marrë parasysh se çka Alexander McQueen thot në një prej koleksioneve tina e ka të shkruar, thot pjesa më e bukur për artin është që një pjesë e tina ka me met gjithmonë për autorin. Pa marrë parasysh çka mendon ti, unë Kastrioti, kushdo që e sheh, ka me pas një mendim caktuar për çat pjesë, edhe çka ku mendu unë me qitë të tjerët, gjithmonë ka me met e jamja. Tash, që kjo është pjesa më e mirë e artit mu që më pëlqen, që mendoj unë të faktën është pjesa që secili njeri e sheh një diçka mënyrën e tij të veçantë. Edhe nuk do me thonë nëse une e bëj pikturën e peshkatarit këtë rast, të peshkue mendimet mundohna me paraqit mendimet e tina, frustrimin e ti, po dikush e sheh thjesht se dikush të e pas një ditë fantastike në peshkem. Nuk do me thonë që mënyra se që shesheti një pjesë është e keqe, ose mënyra që sheshon është e keqe, ose Kastriotit, krejt kanë drejt një të ko. Se na jena hepi këtina është moca i ka dek pelojna, kjo është në krejt në zerë për momentin. Ideja është edhe mendoj që e njëjti projekt artistik ose e njëjta pikturë, nëse e shet gjatë fazave ndryshme të jetës, ka me të ngjallë emocionet ndryshme. Varësisht se emocionalisht çka je duke kalu gjatë asaj kohe. Pyetja tjetër. Po. Cila është piktura jote më e mira që pëlqen më shumë ti? Pikturën më të mirë nuk e kam bë hala. Tëre, jo menue se unë ti ngjoj pikturat, jo menu për cilën po thu, për që ma jep një qësi përgjigje të mirë dhe s'pe vazhdoj mo këtë pyetje, se ma ka vonë një përgjigje që se kom prit. Pelojna qishtë. Ta shtregoj si dush edhe pse. Pse? Çdo herë që pikturoj, mendoj që okej, që kjo është piktura më e mirë që e kom bë deri që tash. Po mas një kohë thom, hey, okej, kisha mujt me bë më mirë. Edhe mendoj se unë jam hala i ri në pjesën e pikturave, edhe jam të mësu teknikat, jam të e gjetë edhe stilin tem, që e përfaqëson mas miri çka njën e mrena, po shpesh here pengesa ma madhe ka qenë unë me gjetë teknikat e duhura të pikturimit që me mujt me qitë në pëlhur ato çka unë e përmendoj. E tash, mendoj që jam të arrit me një pikë ku jam të mësu të teknika të reja, do metoda të reja që kam përshtatët mua dhe mendësis teme, imagjinatës teme, që me qitë sa ma mirë në pëlhur, mendoj që hala kom e mrije qatë pjesë, po tash është një pjesë që qështë edhe te dikujna mund mjë duk që piktura ma e mirë që e kom bove që eksiston. Cilën drejtim pikturën mas me qeftë? Dhe me thonë, natyren, njirin, ose kuaj, cilën drejtim manga se ti bën manga? Po. Që kjo është aja pjesa ku thash kom qef me kryue. Po. Të me thonë, s'ki diçka që kryen ma shumë, varë që shëndjen qatë moment? Varë që shëndjen qatë moment. Unë gjithmonë e kom pas problemi jam maj madhë, konë vetë faktit që kom pas shumë probleme zxedh se çka du me bëhe gjatë gjithë jetës. E kom di që kom e konë diçka e lidhër me kryim. Edhe kom provua, okej, me manga, me skeqe, kom pas një kohë ku kom menu animacionin, arkitekturën, pikturën, skulpturën, fashion design, edhe gjatë këtë kësoj kohë, në fund e kom gjetë vetën që më pëlqen me kryue edhe me paraqit. Kryimi jam, mendoj që nuk është një dimensional, kam ide me paraqit ndryshme, që e di një ide kishtë dalë ma mirë në piktur, edhe një ide tjetër kishtë dalë ma mirë në skulptur, ose një projektim, një objekti, cilën unë e mendoj, ose edhe sa në thjeshta, një karrike, një tavolin, po me do detaje, cilat unë i kam në mend, e mendoj që kishin dalë ma mirë që ashtu. Gjithmonë mundohna me paraqit një ide që e kam, mënyrën ma të mirë të mëshme, e ka një here, mënyra ma e mirë e mundshme,
me paraqit një projekt është edhe përmes shkrimit. Kështu që... A në që më duket interesant në qëtë aspekt që po thue me kriju diçka është për mu, të më thonë veç me kriju diçka, shlu në rol fort në qka, më duket se për mendimin të njëni për është dërë me thonë tash me paushalizu kështu, a mendimi jam nisem për qka jena në këtë botë është me kriju. Shlu në rol qka, filozofat e më dhej kanë qef me kriju diçka të vetën, dikush që është në Londën e fizikës diçka të vetën, me zbulu diçka, me kriju diçka të re, ti me kriju në piktur, dikush është për dikën është me kriju në familje, për mendimin tem është njënë për aspekteve që është po thuti, veç me kriju diçka, me ba diçka vlo, me leviz, me konë një loj flow, që është me përshkru flow shqip, se kena mi zbulu krejt fjallë për shqip, në gjitha podcast ka një ati. Me konë, themi apet ku tha të ajo pjesa që tha mës me konë një dimensionale. Po. Mës me mendu e veç... Si kuajve që ja qesin ato për mos më tut, kur janë kuaj, po kjera që mos mi pa unë ashtë më tut, është me i qelë, ideja është edhe në artë dhe diçka tjetër, nëse ti veç ki talent me kriju diçka, pse me kufizu vetën veç me një formë të artë. A do është me pas talent? Po. Po besoj që sa një kryesor është sa punë edhe për kushtim. Disciplina. Disciplina është faktori madh. Ka njerëz që janë ekstremisht talentuar. Po. Që janë... Ska nevoja është disciplinë se qesin qatë dojnë. është e pa drejt. Për njerëz e tjerë sa talentuar janë. Po jeta nuk është e drejt. Jeta nuk është e drejt. Po ata raste janë shumë të ralla. Tashti ideja është që secili njeri e ka një talent. Edhe unë jo domosdoshmërisht jam i talentuar nashta në art, në pikturë. Po një talent i jemi ma ka letësu që ato. Po. Nësë është ideja që shumë i perceptoj senet, që shisho senet, që ajo ma ka rinjall atë pjesën e kreativitetit tem, që kreativiteti unë mendoj është një sen që sa ma shumë e ushqen, ma shumë rritet. Nëse ti nuk pikturon për një kohë, krejt është në regull mi pas ato burnouts, që janë shkatërimi që është lodhja psiqike për një sen edhe me pauzu, që është shumë normale, se na jem krejt njerëz, po sa një ma interesant është me ta jep ty një perceptim, edhe një pikpamje që është edhe ta është e ushqen kreativitetin, e ushqen. Sa di ke pas një ide për qëto, nashta deri që shkojmë në qytet, që kjo ide, ose veç deri në fund podcastit vjen të refresku, ose gjatë procesit që nuk kur e bëj një piktur, shkoj me një proces gjatë që ideja, perspektiva, të i marë, ose mënyra se qysh ka me dalë që e piktur, qëfar proporcione, edhe hullumtimet shumëta, tash për gjatë kreqit në hullumtimeve, ndodhë që një foto e thjesht, ose një diçka e thjesht gjatë ati hullumtimi, ta rinjallë një pjesë tjetër të imaginatës edhe të kreativitetit që e bën që të pikturë më atë mirë. Edhe shumica e saneve ka ndodhë për mua që hapas hapi, edhe nuk është një diçka që mundet më sforcu. Që kjo është ajo pjesa ku mendoj që talenti lunë rol. Apo jo atë shumë si disciplina. Jo. Do të me ditë ku ki talent, do të me zbulu. Edhe që të ja kësha në tonë me një kështilë që shohen këto, që për shembull, nëse ki një ide, shënu me i herë. Shënu me herë, se për shembull artistat dhe më dojë, si në muzikë, si diçka, gjithmonë i shënujnë me herë. Ka një ato për shembull, Michael Jacksoni, ka pa të thonë një herë mos gabofsha, nëse nuk e ngatroj, në tret notës mi orë një diçka për muzikë, ajo qajke e shënëjke, thejke se na e kena tonë drejten e njëjtë me morë diçka pi fushës të kreativitetit. Edhe nëse nuk e merë në qatë moment, e merë dikush, ose dikush tjetër, po ose që aty rrinë gjithmonë edhe nuk e merë më përkësh, po edhe hup. A kemi pos ekspozita në herë? Se i ki ko gjatë piktura, që tash të kam po ko gjatë? Që tash për momentin jam të punue me një koleksion personal, privat për një person, po njëjtën ku jam të punue në dy koleksione tjera, cilat kanë me kanë të ekspozume, njëna prej tyne është dikon ka qershori i vitit ardhshëm në Zvicër, edhe ka fundi i vitit të ardhshëm, po mendoj me bën një ekspozit personale temën,
vende këto jënë krejta sene që kanë mu zbulu me ko. Apo Nord? Një i pari ftum. Dhe mendoj që të ekspozita që e bëjnë Zvicër kanë me kanë tema se të rëmetëm të omër në gjunavesh me këshyrë. Shpërndoj edhe ne pak. Të ata të msheftë që vëm shefen. Ekspozita në Zvicër normal që ka me pas një tematik, edhe që ka me pas mundësi me paraqit tradita tona prej historisë deri në ditën e sotme, tipare tona, ka mu mundue që mërëna qëti koleksioni me i paraqit mënyrat, faleminderit, me i paraqit tipare qoftë të mira ose të këqija që i kemë na, po gjithmonë synimi është me i paraqit realitetin edhe historinë tonë si popull, se mendoj që pa marrë parasysh nëse ka secili sen, ka senet këqija, po në mendoj që kena një kulturë shumë pasur, edhe tradita shumë të pasura, cilat mujnë me kriju një laramanisht të madhe të artit. Koleksionin Zvicër ka me kanë ma shumë lidhje me tradita tona, me historinë tonë shqiptare, ilire, pellazke. Si mënyrë, si më kriju si një urë për krejt personat, po edhe të rritit me kuptu lidhjen tonë edhe historinë tonë. Ekspozita tjetër ka me kanë diçka ma personale jamja. Jom të punu do piktura, do ideja tjera veç jom të i përpunu, është në fazën e parë se ka ko deri atëherë, po mendoj me bo një ekspozit që është tamam e shpirtit tem. Që të reprezenton ty që si person. Që ajo edhe që ka me mujtë se cili person, pa marrë parasysh është shqiptara jo, me gjithë vetën tu edhe me pa një mënyrë. Na le vetën. Vazhdojnë. E kom që është një pyetje interesant për ty. Po, falë. Masi përshkojna ka fundi podcastit, një pyetje që duhesh me ma dhonë një përzgjidhje, edhe për përfundojna tematikat e hobive që i ki, dhe me thonë, a kur mo me kriju diçka në art, a kur mo me kaleru? është... Me pakur, mirë. Jo, kështu. A kur mos me kaleru mo, a kur mos me kriju diçka në art, me pikturu, me nëj skulptura, diçka që... Shumë e vështirë është me vendos për njënën. Apo dhe me di qa me ndojëne? Kur mo me pikturu? Tash ta të regojëne pjesën se qysh unë po e mendoj këta dhe mënyrën më të përgjegjë. Nëse kisha zgjedh, kur mo mos me pikturue, kish qenë arsyeja që unë e di që ka shumë piktor që janë ekstrem talentum. Ka shumë të ri edhe shqiptarë që janë ekstrem talentum. Zhruj mikrofonin më në kërë të bimë. Po. Se taj të hub zoni kërë të rrësha. Edhe ka shumë piktor që janë talentum, ka shumë piktor që veç kanë pikturu, ka shumë tjerë që e kanë potencialin nështë shumë atë madhë se one, edhe menoj që edhe one nëse nuk kisha pikturu, prapë se prapë bota i kishë marë... Pa bot. E për që mësë me në tjertë, në vështë për ty e kam fjolin. Ideja është... Në vej zemrës, po. Jo, po ideja është që kjo që pikturat kur bëhen është unë mi jep diçka botës. Me janë gjallë një emocion personave, pa marë parasysh ty, kastrioti dikuj tjetër, një njëri që nuk më një heqë dhe nuk e din që unë e kom bëhat piktur, po me janë gjallë një emocion. Pa marë parasysh nësë unë e mas desë dhe dikush e shenë një piktur të amën mas 100 vjetëve, me janë gjallë një emocion, edhe është që kjo është aja që muj mi aja botës për mes artit. Edhe pjesa tjetër është, a du me dhonë diçka botës, a du me dhonë diçka vetës.
Do me thonë... është ideja... Kur më me pikturu? Kisha thonë që në këtë rast po kallzona pak egoist, edhe kisha thonë që kur më mos me pikturu se ka tjerë artista që... Gamu. Hajtë se pak ngaj. Ka tjerë artista që mujnë me dhonë mesazhet e emocionit që kisha mujtë me jep edhe une, po njëjtën kohë, nëse nuk isha kaliru kurën e kisha privu vetën prej që aty në emocionet. Po. Sa do që kaliron dikush tjetër, është tjetër ndjesi kur kaliron vetë. Bravo. Shkojna ka fundi i podcastit dhe një pyetje shumë e rëndësishme. Do you watch animes? Of course I watch animes. A Naruto, a One Piece? Qërëm. Ajo qika ka gabu, atër ka thonë Naruto, po definitiv është One Piece. A është One Piece anime ma i mirë që ekziston? I të nakohë nëvë. Mendoj që është edhe këngëtar, edhe artista tjerë, edhe aktor, edhe me një moment krijohet si një kult edhe njerëzit që besojnë me qatë ka uzë. One Piece mendoj që për një me e ka krijuar, e ka rritë qatë nivel në botën reale që njerëz i ka prek njerëz që do mos me luftu pa drejtësinë. Do me thonë the One Piece is real. One Piece is definitely real. Nice. Pyetja tjetër. Nëse kishe pas mundësi, se pi i kom tema, o pak edhe të përfundojna me ndër. Nëse kishe pas mundësi me ditë kur dek, a kishe dosh me ditë? Jo, ma mund menja. Jem njëri që i mendoj edhe i shtërmendoj sene. Qëtu sene, po, si gjithë kështë. Edhe nëse kisha dit, po mendoj që e kish ma kish marrë atë lezetin. Qajo. Nëse kishe pas edhe një dit me jetu, qa kishe bon qa dit? Sa dush me nda? është pyetje e ronë? Varet ku jam, po për marë parasysh nëse veç nuk, se tash nëse më kish ardhë sëd, mo veç është funi ditës, nuk është që muj me ndryshu shumë diçka, po e kisha shfridzu kohën që kam kamet edhe e kisha kriju e një 3-40 video për njerëzit që i du mas shumë ti, edhe të paktën me adho një lam të mirë edhe një mesazh. Po të paktën me ditë që jam në rregull që edhe që është ditë. Interesant, se kom prit këtë përgjigje. Dhe më thonë, kështë kriju lam të mirë në vetja. Mendoj që nuk dohet me u jetu jeta me atë pjesën, me atë mendimin që nuk kom bo mjaftueshëm, se gjithmonë kena me pas atë ndjesi mrena vetes, çka do që bojmë që nuk jena të bo mjaftueshëm, unë si person e kam shumë, që nuk jam të bo mjaftueshëm, që muj me bo ma shumë, nështë ka njëherë dhe nuk është e shnetshme, po nuk mendoj që do të mërnu në atë njërë, edhe mendoj që do të me kanë i knaqt me sene që i kina bo, po mendoj që sene i fundi që kësha mujt me bo, është paktën me ja o bo një video lam të mire, njerëzve që i du. Bravo. Kësha pas qef njënën për produktëve të me zgjidhë cilën me ta falun e ty si falenderim që ke marrë pjesë në podcast. Që i nxej produktet, si shok, si cilën ta mërmenjen, cilën me nënë të vynë ma shumë, ti ku më spjegu, kjo ma shumë për regenerim, kjo ma shumë për maksimal fuqi, për muskuj, uje, kolageni ma shumë për nyje këtu, edhe ose proteina cilat atë zemrën. E tashtë. Proteinën edhe kreatinën veç të edhin që i kom përësit kur të thejna në Kosovë, i gjejtë e shvija, po për marrë me glicinën, shkaku që aktivitetet e shumë të adhin të kohët fundit, jo arti ase, po ma pengojnë. Si borat. Falenderit ka qëtë a zemrën. Edhe menoj që më kishë ndihmue me arrit atë rikuperimin edhe regenerimin, se nuk është që po muj me marrë që gjumin ma të rrahashëm ose gjumin ma të mirë, shkaku që të mundu me i bo shumë sene njëjtën kohë, e ka njëherë njëri e len mas dore trupin e vetë, gjo që po mundona me ikë, po gjithsesi menoj që trupi tem i do për momentin mas shumë t'i ka. Falenderit shumë, falenderit ty. Tjetra është që kësha pas qef me të falenderu edhe jam shumë krenar që të kam shok,
Gjithashtu te din. Se vlerësoj shumë dikon si ty në rreth që kam, që të thash, atë dëtar besnik, edhe nëse në kena pas në mos marrëveshje kur nuk u shkun atë drejtimin në e largë të din. Normal. Edhe jam shumë falenderues edhe të Kastriotit që më ka njoftu me ty, se ajna ka njoftu. Ajna ka njoftu. Se din që kena kalu ditën e parë, me herë të kom ftu në shpe kena bo një video, të mujqa me gjetë se e kom lyp, me ta kam zu. Po më ka thonë një shoj tjetër gjithë rruj video gjithë, po ku me ditë, nashta moj e prej edhe në podcastu me kalzu videon e parë, dhe me thonë, ajo u kriju në ditën e parë kërë i në njëftu. Kemi edhe foto kërë i në taku momentin e parë, edhe atu mundëm sholla i gjoj. Ato ka mundësi që i ka me dhone. Edhe po, veç do shta me të falenderu se je gjithmonë më ke përkron gjithë shka edhe je pi fillime, dhe me thonë edhe kur ja kom niz me videove të mija, dhe me thonë kur s'kom pos hiq followers, a gjithë shka gjithmonë, edhe të vlerësoj shumë si shok, si shqiptar, si vlo. Edhe shumë falenderoj shumë. Ty të vlerësoj edhe në ty edhe jam për një me krenar që të kam shok. I falenderoj mi Kastriotit. Hajde shtë pak, hajde me të shtë. Ej, është pak se shtë, po një mikrofoni. Hajde. Unë që pak që të duhet që kjo e Kastriotit. Shkort të shqip, po tham, jam shumë krenar me të dët. Seriozisht, me pa që tash, atë shumë atërë s'pëdibe jenë ataku njerë aty në të lumej që të në rajnë. Edhe vish qëllë, këna desh me nejtë pak edhe e kom ditë që qatë ditë dëgjysh do të më thirë, pa tjetër. Se kom pas qef, juve me njoftu me zveti. S'ka lidhe, a jena të folë për art, a për sport, a për anime, se e dita që njeve na shkon bizeda, si natë që këna folë atërë me One Piece, ose normal. Ashtë një farë, që më thonë, neve na lidhë dhe shka, jo veç që jena shqiptarë, që e kena energji në ashtë dykon njëjtë, që kena qef me kriju dhe shka, qëre, çdo njeri është të mënu me ba mas mirë ti, edhe ka një herë është edhe mirë mi lidhë njerës me zveti. Pa më parasysh. Që ato akitit të mirë, së më falë që për dërprej, se so herë ka pos diçka për shemull, mu Kastrioti gjithmonë më ka thirë, ka thonë, hej, ta ka me qëto, e kam një qitë person, mund lidhni me bo kontakt me njën e tjetërin, gjithmonë më nëmën me kamera, me video, me tëna, dhe më thonë që kjo kamerë që bojnë gjithë në shtetina, me video, me gjdo senë, dhe jem shumë krenor që i kam në rreth dyve. Edhe unë e thëmë, gjithmonë edhe ju më prezent veç tonën, po edhe gjithmonë kur nuk i atë në bised, unë e thëmë tipari maj mirë që e ka Kastrioti, jashta talenti që e ka për fotografie, videoinqizime, kreativiteti i tina si person, në përgjithsin gjitha fushat, unë e menoj është që kjo aftësia që me i lidh njerëzit mes njëri tjetri, me kriju ato lidhjet, se është një prej seneve që njerëzve ju vynë mas shumë të. Po edhe qatë natyre kena, me nejtë bashkë me njën tjetër. A për përfundojna podcastin që tash me një pyetje të fundit për ty? E përfundojna. Një pyetja fundit gjë përfundojna bashkë. Është pak se masani tani e bëjnë një video, okay? Okay. Okay. Që aty kam digitohen të edhin. Përfundojna tani e bëjnë. Okay. Vazhdo. Një mesazh për këtë rinin shqiptare, për shqiptarët, për gjithësi, një mesazh që kështë posë qefë si në përfundim edhe si të krynë që të mesazh kanë mund të ndërprej podcastin. Okay. Bëhuni shembull për të mirë. Çka do që është, mundoni që ju me ka një shembulli për të mirë, me ka një pari në gjithë shka që e bën, qoftë në sport, në art, në kreativitet, merrni shtafetën, ecni përpara, nuk ka nevoja dikush tjetër me bë përpara juve që më ia dhoni arsye me bëni diçka, nëse për një me don diçka, për një me don me bë diçka, bënu çaj shembulli i parë që njerëzit tjerë me njëk mas teje. Që kjo është seni ma kryesor mendoj për gjithë shka njëtë. Gji, falenderoj shumë edhe kom e pas në të ardhmen apet si like podcast, si me filozofi me ma shumë njerëz bashkë. Edhe me pas podcastin me tjetër kanë të edhin që në vijate. Po gjithë, falenderit shumë ka sjetë për ndimen, si gjithë mund. Falenderit, merci gjithë mund me të mund. Shijum. Shijum.